Šeletje. Quhemi Elisadia Demishaj, nxënëse e klasës së 8 në shkollën Numani. Nobelisti turk Orhan Pamuk thot: "Një ditë lexova një libër dhe gjithë bota ime ndryshoi. Përjetova të njëjtën ndjesi duke lexuar librin Celestia, planeti im. Libra që trajtojnë tematikën për mbrojtjen e mjedisit janë të pafund. Por kush ndron ndryshimin e librit ton? Zhvillimi ka kapur qiejt. Në një prej apartamenteve të një ndërtese gjigante, jeton një djalë vetmuar. Si është të thyesh një premtim që i ke për vetes? E pra, aty i ndodhi. Takimi i parë me Celesten i ndryshoi përfundimisht të rrjedhën e jetës. Zjarre, përmbytje, shkatrime, situatë apokaliptike në botën tonë, vizatonin dhembje në trupin e vajzës së papalshme. Si do të ndihmoj protagonistin në vajzën që e do me gjithë zemër? Këtë, po a e lu juve të zbindoni. Unë dhe të them, se këtë libër për cilë në mënyrë të përsosur empatin që duhet të kemi, kur vjen puna për një çështje që na përket të gjithëve. Mbrojtjen e mjedisit, ju përshëndesë.